e Ministrisë së Brendshme në fushën e rendit dhe sigurisë. A është përcaktuar një afat kohor për realizimin e këtyre objektivave? 2. Cilat janë objektivat që janë caktuar drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit, Zotit Muhamet Rumbullaku, dhe cili është afati kohor brenda cilit duhet realizohen këto objektiva? 3. Cili apo cilat janë objektivat që ishin caktuar ish drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit, Zotit Gledis Nano, dhe brenda çfarë afati kohor duhet realizohen këto objektiva? Edhe sot nuk kam një përgjigje nga ju. Po ashtu, duke shfrytzuar rastin, po ju lexoj pyetjet e një shkresë tjetër të nisur po ashtu në fillim shtatorit, edhe kjo pa përgjigje, besoj që duke qenë se jeni këtu do të marr përgjigje për jush. Çka të bëj me një akt tjetër të paligjshmërisë dhe të pafuqisë policisë shtetit për të ndryrë apo për të zbatuar ligjin kur bëhet fjalë për ata që janë njerëz të pushtetshëm me lidhje me krimin, me lidhje me policinë, me lidhje me pushtetin, të cilët ndërtohen në çdo cep Tiranës apo të Shqipërisë. 1. Sa është numri subjekteve të konstatuara nga IKMT-ja apo nga policia e shtetit që kanë kryer ndërtime të paligjshme apo në shkelje të lejes së ndërtimit, meqense ju vetë zoti ministër, po dhe përfaqësues të tjerë qeverisë po shkoni në mënyrë periodike 3 herë deri tani, po do shohim dhe do ndjekim në objekte që sipas jush janë ndërtuar nën hundën e institucioneve në mënyrë të paligjshme. Ju lutem na vini në dispozicion listën e plot subjekteve dhe objekteve të konstatuara në paligjshmëri. 2. Sa është numri rasteve të ndërtimeve të paligjshme që institucionet në varësi tuaj ministër, siç është IKMT apo policia e shtetit, kanë referuar në prokurori për veprën penale të ndërtimit të paligjshëm dhe dhënia ndihmës për ndërtim të paligjshëm parashikuar nga nenet 199A dhe 199B të Kodit Penal? 3. A janë marrë masa administrative apo kallëzuar penalisht zyrtarë apo institucione që kanë pasur për detyrë mbrojtjen e territorit nga ndërtimet e paligjshme? Nëse po, ju lutem na vendosni në dispozicion emrat dhe funksionet e tyre. E bëj këto kërkesa duke pasur parasysh që në aksionet e mëparshme të institucioneve në varësi tuaj ka pasur kallëzime penale për drejtuesit e pushtetit lokal, për drejtuesit e institucioneve që kanë në përgjegjësi mbrojtjen dhe kontrollin e territorit dhe pa diskutim pasaj për inspektorët që në çdo rast ju atyre ja u ngjesni se nuk keni fuqi për të shkuar më lart. Faleminderit.